Po e tham golin shumë herët, patëm lojë, patëm disa raste, mendoj se pjesën e parë duhet ta vendosim këtë lojë. Pas pranimit golit, mendoj se nuk gjendëm ashtu siç duhet. Nuk kishim zgjidhje për depërtute te goli i kundërshtarit. U mundohem me ndrime të freskojmë pak sulmin, por me gjithat nuk arritëm edhe rezultati ishte barazim. Po sigurisht se është mirë, por prapë jam i mendimit se shkëndija këtu duhet i mirë të tre prik, po me gjithat edhe kjo nuk është e keq, ashtu që kampionati është i gjatë dhe në presën edhe shumë loja, duhet i në të kujdesshëm, sepse përveç Vardarit në shprekje vjen tash edhe Akademia Pandef e cila tregon lojet mira, ashtu që nuk është konkurenti i Shkëndijës, vetëm Vardari.